Të bësh aktivitet fizik në ajër të hapur tashmë që ditët nuk janë më aq të ftohta ka avantazhet e saj. Tonifikon dhe aktivizon metabolizmin. E për më tepër, ajri dhe drita rivitalizojnë organizmin. E rëndësishme është të mbash një nivel të saktë hidratimi, edhe fal disa pijeve detox. Me barërat e mirëqenies mund të eliminosh toksinat, fryrjet e barkut dhe të shijosh mrekullitë e ndjesisë lehtësisë. Përgatisni çajrat vetë në shtëpi dhe është një mënyrë shumë e mirë për të nisur ditën. Nëse vuani nga dehidratimi, duhet t'i kushtoni rëndësi të veçantë momentit se kur pini. Është mirë të hidratoni organizmin në mëngjes dhe gradualisht gjatë ditës. Vanilje, lule portokalli kanë veti relaksuese. Shfrytëzoni erën e tyre për të evituar urinë, sidomos kur afron ora e drekës. E jo vetëm kaq. Gjengjofili dhe shafrani stimulojnë detoksifikimin e organizmit. Të pasura me veti terapeutike, të dy janë antioksidantë që kundërshtojnë veprimin e radikaleve të lira. Nëse keni ftohtë dhe kur temperaturat janë normale, atëherë fokusoni tek piperi dhe tek kanella për të liruar rrugët e frymëmarrjes në rast e gripi. Në pak çaj, shtoni piper ose kanellë, edhe po ashtu mjaltë. Do të shihni se rezultati është vërtet i këndshëm.